Përshëndetje, përshëndetje, dashumisht, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi live me Pajgjurm këtu në Report TV. Mesditën e sotme do të flasim për historinë e një vajze 21 vjeçare me emrin Silvana Zezo, e cila ka ardhur në studio së bashku me babain e saj, do të kërkoj nga kjo studio të divorcohet, do kërkoj të divorcohet dhe këtë gjë do ja ta kërkoj partnerit të saj. Ndërkohë që jemi duke parë gjëja më ndimon me imazhin e Silvana Zezos, është 21 vjeçaria, nëna e një djali 5 vjeç, pas pak me mua në studio do të rregoj pse ajo kërkon të divorcohet dhe ka qenë pikërisht gazetari Frear Drista i cili ka udhëtuar në familjen Lazi, dhe ka sjell këtë histori denoncimin e kësaj 21 vjeçare. Por me zitën e sot me dashumish do të sjellim edhe një tjetër histori nga kombinati këtu nga Tirana, do të flasim për një 64 vjeçare, ajo është Myrie Hoxha, e cila do të rrëfej historinë e saj të dashurisë, si një histori e ndodhur para viteve 90 ku djali i ëndrave u arrestua nga regjimi komunist, u dënua me 20 vite burg, ku kjo zonjë e priti tek dera e babait, ai më pas u lirua, nuk u bën dot kur prindër, birsuan një djal, por sot ajo përveç se do rrëfej këtë histori dashurie, ka për të bërë edhe një denoncim. Por e startoi emisionin me historinë e 21 vjeçares të dashur miq Silvana Zezo. Ajo ndodhet me mua në studion më njëherë. Përshëndes, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje. Ke ardhur së bashku me babain, me zotin Recep Laze. Përshëndetje dhe mirëserdhet. Përshëndetje. Përball keni edhe avokatin Eduard Mullaraj. Përshëndetje avokat dhe mirëserdhe. Edhe mirëserdhë gjithatë. Faleminderit. Përpara se të dëgjojmë gjithë këtë histori, pse kjo 21 vjeçare ka vendosur të kërkojë ndihmën e emisionit Pajgjurm, ma e kërkon të divorcohet nga babai i djalit të saj. Ne do ndjekim atë material që ka përgatitur kolegu Frear Drista dhe rikthehemi në studio. Dëshira e gjyshes për ta parë të martuar mbesën në moshën 14 vjeçare u kthye shpejt në një dramë për familjen Lazi nga kukuri i Gramshit. Silvana u njohë në përmjet telefonit me djalin nga Korça, Tosjan Zezon, dhe një javë më pas i premtuan njëri tjetrit dashurin. Për shkak të moshës, Silvana mori mbiemrin e bashkëshortit pas i bën celebrimin, ditën kur ajo mbushi 18 vjeç. Ata u bën prindër të një djali dhe jetuan bashk në shtëpinë e Tosjanit në qytetin e Korçës, deri ditën kur do të merrte një tjetër rjedh jeta e tyre familjare. Ndërkohë që duhet të ishte krah për të birin dhe bashkëshorten, 26 vjeçari ju dorëzua alkoolit. Ai shpenzonte më shumë kohë jashtë me shokët sesa kujdesej për familjen e tij. Me një burrë të papunë që nuk bëri asnjëherë rolin e babait, bashkëshortja detyroi të jap një zgjidhje problemeve të saj. Ajo merr djalin 2 vjeç dhe largohet nga banesa. Ai erdhi këtu në shtëpi, e shikuam në fillim duksha i mirë. Pasi mbrapa, masuja u prindë në lokalet, pinte. Nuk binte lek në shtëpi, çunin era të vogël 40. Edhe të mpinte. Në orë 11 darkës vinte në shtëpi. Mama ja i fliste, ai nuk mirte vesh. I thoshte asaj që keti me mua, i di unë qarë bej. I thoshte, a unë e lashë, fund fare, mori rrugë të tiku, qarë të bejnë. Ska marrë në telefon me fare. Nuk është interesuar për ju apo për djali? Jo, asë në qikë. Nuk merë në telefon që të flasin. As djali se do, djali thonë nuk kam baba, thot. Se nuk e njef. Ja po ta pytish a i thot, nuk kam baba, thot, nuk është babi, thot, mua më ka rritur gjyshi, thot. Prej 3 vitesh jeton në shtëpinë e prindërve të saj bashkë me djalin e mitur, i cili nuk e nje figurën e babait. 21 vjeçaria i kërkon divorcin bashkëshortit të saj, me të cilin nuk ka asnjë kontakt prej 3 vitesh. Ai në fund fare pasi s'përrinte mirë në shtëpi iku. S'punonte. Ishte dëshira jote që t'i jepni të fund si thua martesës të ndashit? Po, që të ndashë se ai s'pranonte. Ç'a ti bënjë? Së nuk mirë të vesh, që ti flis një, a i thashtë që këti me mua, a di unë qarë beju. Fëndë fare e lash. Dhe me gjysh, në ndajmë dhe lejtët. Ti heqë, që të bej? Se shus të a i për djalin s'kujdesojt, fare. Djalin se ka marrë në telefon që ti bërë një roba, që ti bërë gjera, si bje. Që të besh? Ma mirë të ndajmë njëre mirë, maroj punë. Kjo është, dorim beshare, vetëm djalin të marrë. Nuk martojme. Nëna e Silvanës, Iliriana Lazi, e ka mbështetur të bijën në çdo hap të saj, pasi ka dashur që ajo të jetë e qetë. Por nga ana tjetër, shpreh frikën dhe dilemën që ka për të bijën nëse do të diskutohej për një martesë të dytë. Ajo vjerra thoshte ta mbaj unë.
Se shumë përgjusht të mbashti, e pos që burri me vjerën do rrin. Po s'ka gale, tha, se vinë, thaj. Se kore mush medje, na i thashë, unë qupën këtu të leun. As të ngren, as të pirë. Që unë i thrisë, dhe thashtë, ajna, në hajde merni. Dhe vajtë me morëm, që të bësh. Më mirë thashë, unë të mbaj shpi, se sa të la rrugve. Se o shumë keqe, erdi kohë keqe. Po ta martoj, unë kam prikë, kam hasë mos mbet dhe si që bo dhe ky. Atere, një e la, bëj dhe një ajo dhe hajde të rritë unë. Me qatë i rritë? Në me të rrinë ashtu dhe të rrinë pa martuar. Qatë bësh? Astrit i babai i Silvanës gjithashtu e ka brengë në zemër që vajza e tij pati një fat të tillë. 51 vjeçari nuk e mendonte kurrë që dhëndri do ja lindte vajzën në mes të katër rrugëve. Si gjysh, ai kërkon më të mirën për nipin 5 vjeçar. Tu bëm takimin këtu, i thash në një gocë kam, nuk e kam kile sheqeri që ta jap ty dhe ke nuvit dhe ta trejt dhe ta hash, posh e vlat, dhe në barku. A i tha jo, dhe do të majt ty, tha do të majt dhe gocët. Shumë jo mua, së më ando të ashtë të maj vetash, po të maj është gocët. A i së majt e asë gocët. Dhe një bëse vajt, se qështë ajde, po martove do bëshkë la majt. E ka la majt, dhe rritër, barë rëndë, shajon se. Të dhejmë se të fëmija e gocët në shoshtë, sa nuk hidhe të poshtë, sepse piko në semështë. E pash nuk ishte ashtishme, tjeton të. Dhe pash më mirë, e të hajmë bukë me kripë, se sa të rëjëti. Jemi e fukarajnë, s'ke anë buta ka, po dhe rëmë, e vlatë e rëmë e nuk lirë. Pasojat e një martese në moshë të vogël kanë prekur edhe antar të tjerë të familjes, të cilët nuk kanë qenë dakord që prej fillimit. Po të shifë mija, të shifë unë aty muhabetet me ato fjalë të vita që thonë ata që bënë fëmija se bënë përëndia. Donë se ndërhyndot, pasa qapë sonë e vunë prindi. Që që prindi do e vunë dhe të mirë dhe të keqën. Kjo është. Unë li thosha pasi do t'je shte puna. Që që ajo sot, po e vuën atë që martua para kohë, po e vuën, vjetë një fatë jo të mirë, kështu që fatë në gjë rrugullë e keqë, edhe ajo po e që në shpinë e babajt vetë. Por ai që e ka përjetuar edhe më keqë këtë situatë është vëllai i Silvanës, Denisi. Lotët e tij tregojnë shumë për dhembjen e vëllait për motrën, të cilën nuk e pa kurrë t'i qesh buza. Motrën e la rrugës. U bërë shumë e vinë dhe shkonë dhe një iqë. Atë, ne morëm. Dhamë, du, shpi. Zoti Astrit, nga materiali që pash, të gjithë familje pas keni përjetuar shumë ndarjen e vajzës. Astrit, në këtë jetë, si të shka martes, bashkime ka dhe ndarje. Kuptoj. Të gjeni ato forcën për t'ja dalje dhe vajza vetë Silvana. Shumë është. Sa pasi në fund të fundi nuk ka në një gjithë keqe, nësa e është divorcuar dhe shëndarë. Por historia, se si e dëgjuam në këtë material, ju keni bërë shumë mirë që e keni marrë vajzën dhe e keni sjellë në shtëpi. E morë atë adeta, sepse ajo nuk shtuish aty. Dhe, sa shumë që të habukun dhe hajda jo. Se e lëtë jo shëllinë shumë, dhe s'ke ku që. Do të pjës vajzën për ta mësuar historinë. E dashur, Silvana, sa vjetë që ke qënë kur u martove? Unë ishe 17 vjetë, martove gjyshja se... Gjyshja... Ashtu thoshtaj të martohesht, martohesht, thashun, por për në gjyshe thashtë se jam e vogël. Pra ka qenë gjyshja ajo që këmgulli që ti të martohesh, e po? Po, këtë qënë ishte i vogël, a që ishte 28 vjetë ishte. Po? Që ishte 18 ishte kur të morit? 18 ishte i vogël, sa... Po, keni qenë bashkë pushatarë në i fanë, po? E dhe në këtë fundit shkove mirë. Pas e që kërë u bëm me fëmija, jo, që ta kuptojmë gjatë historinë, si e njohët ju këtë djallë? Mirë gjyshja do të martonte, por
Erdi në shpijaj, me telefon, ja dha numri njeri atje. Me mbles, ka arru dikush që ka kërkuar dorën në familjen tuaj për vajzën, po? Erdi dha numri në telefonit, erdi ai me gjithë familje në shpi. Ti jo se i një e djalin për para? Jo, jo, erdi me familje. Nga cila zonë, nga zona juaj është? Jo, tja Beta, kjo ka qenë kështu ma Beti. Ishte një shoku i vllajt. Ale, po, me blesëri, e ta, me blesëri, që erdi dikush nga dha. Erdi nga ta, aje kishtë të tin, unë për shumë, për mendimin tim nuk isha e mendimin që ta ipja. Përse dha të vajzën? Për dham, nëse kjo e thashën jo, pasaj, kjo i jep numrin atia që kishtë e kishtë kushri. Po? Ta. Edhe, si përfundim, e merë numrin, flet me grua dhe me gocën, telefon. Po? Edhe, vinë kjo një... Kretë një 2-3 herë në telefon, se telefon veç e mund kisha. Po? Dhe, si përfundim, i thash unë, e më mori vesh mamaja, po e të vinë, tha. Ajo, mamaja, e të vinë, tha, se tash edhe unë, tha, martuar, tha, gotë, tha, mesën. Thash unë, mama, thash unë, ti mire ke, thash, jo së është ke, thash. Po, këto i vojë unë, thash, nuk i vojë në ti, thash. Se aji, o është i vogël, o është i papikur. Po, edhe vajza jua ishte e vogël. Po, dhe ke vogël, të dyshin, po. Po? Buri për qenë që këmi matë, e mban atë, si të vinë rada, është me i pikur. Astrid, vajza juaj së kështë mbushur ende 18 vjeqë, ligjërisht nuk lejohet martesa. Kuptoj. Ju e martuat para kohë. E di, kuptoj, para kohë, ja, se betë gjyqa, mamaja më bë. E qartë. E. Dhe kështu a i e dashur Silvana, ndërkohë dhe ju Astrid, por duat pyes Silvanën, ajo e ka përjetuar të gjithë këtë histori, ajo ka qenë në shtëpinë e tyre. Djali erdi në shtëpi, ju kërkoj dorën, juve ju pëlqeu dhe vendosë të martoheshit. Edhe, shumë, në fillim duke shaj mirë. Ti shkove të shtëpia, sa që ndruat bashkë në njoje? Rëndetja, një vit. Një vit? Po, pasaj beri fëmin, kë, lindi fëmin, niku, i të largoshe. Edhe së të gjonë, të vinë të vonë në shtëpi, thoshan, po mësaj do vonë, thoshan, ku rri, ku shkonë. Vinë taj pyrës, kisha që të bërë. Në qëfar bëndi jetoni në Astrid? Lozhan. Në Lozhan të? Korqës më zgaboj. Moglicës, të merë e ua, të merë Moglicës. Po pak rëndësi ka. Ndërkohë që në momenti që vajte nusë në ato shtëpi, a i është si e mirë fillimisht? Po, fillimisht. Si quhet bashkëshorti juaj se juve... Tos janë zizëm. Tos janë? Po. A i fillimisht u sol mirë me ju? Po, fillimisht mirë, si është që... Po, si jo që e mirë. Po, fëmija ka ardhë një jetë për para 5 viteve. Po. Se djali sot është 5 vjeqë. Po, jo, ta është një mëshë në që e shonë. Ta i me mëshë që shonë. Po, i bushë. Po, mirë, të logarisin dhe 7 zanin, a që i bje, për më shumë se 5 vite. Në me thënë momenti që a i të braktisit dhe gjërat situata ndryshoj në familjen tuaj. Po. Edhe i ku, ke më la mua dhe unë i thash babi, thash në pa, thash najti me merë, thash ose nuk rjet. Më la me vjerën, aty dhe kunatin e vogël. Dhe vetë ku iku? Iku, punon, nuk e disa në vajtë, ta shisë verë në telefon. Po, Astrid, që në i shpigosh më me detaj, historin. Vajza shkoj, sa vjetë shkoj në familjen e burit? Ajo ishte rreth, logaritë ati ishte 16 vjetë. Silvana, momentin që shkoj të kështëpia e bashkëshortit. Bashkëshortit. Po. Dhe pas ta iku ati, dhe... Nisëm për shumë një vit qëtë mirë, atë vit. Pas taj, masi për të mushë vitin e dytë, filloj një përqarje. Sepse kjo nuk këthesh ma shpia. Ende nuk ishim bërë prinder? Nuk ishim bërë. Ende nuk ishim bërë prinder? Nuk ishim bërë prinder. Kur thimi a i largosh, ku shkonte? Jashtë teritorit Shqipëris? A i aty brenda, po nuk vinte shpia, rinte për lokalet, rinte i dërë, vinte në orë një të nasë. Pas taj... Në orë 11. Një lësit i tevës, mas orari. Ishte i regullt me familje që kështë hapur. Pas taj, si përfundim, filloj... Qërë ishte i vogël? Ishte i qapërqitur, ma beti, filloj... Po, në këtë moment i ankoheshe në familje, në vitin e partë të martesës pa u bërë nën, a i tërgojë nënës dhe babaj që a i nuk posilesh mirë nda jush? Jo, a i s'jelë që e mirë, binë të lekë shpikë shu se punon të se punovit sa konë në Moglicë. Po, e qarë. Punon të në Moglicë. Pas e që kur dolin në Moglicë, a fillon të po pinte me shokët të mjerë. Po, pra, kur filloj të pinte, të ishte përdëru si alkoholit, a kërkove ti ndim
tek nëna te babai juaj? Po, i thashun pasaj babi, thashun, bajde me merë, thashun, se nuk rrjet me, thashun. Kishte qënë një datë lindje në atere që mushi 2 vjet, po? Në qeshor, edhe e vajta bëra vaksinën, i mora robat. Po? Thashun, do ma robat, se s'kam i qarta vesh fëminë. Edhe robat nuk i blinja, ato që me ipnin, ja vishnja. Se nuk kisha i qarta blinja, po? Pra, a i nuk kujdesaj për A i dhe tashin nuk u desojt për djallin, po. Astrid, kur ju e mësuat situatën, besoj t'i shkojet e vajza, e vizitoje dhe e pej gjëndjen si... U vinja shumë shpesh, se një gotë si ishte dhe vinë të kejt dhe vinja shikojnë. E një gotë të vetme? Të vetme, ka. Dhe... Vinja shikojnë, e të shikojnë, që shikin e punë, mirë, mirë, të shikojnë, mirë, mirë, nuk më shtish. Nuk të regonte dhe nuk friste. Nuk më... E ke pasysh, që ku vajta unë së më rinte mirë, edhe ashtë gocën një vit, thashun, pasem të shën shok të tia që ku punon të të tuku, thashun kjo rritë, thashun i deur, dru, thashun. Nuk... Përdor të alkohol, po? Alkohol. Edhe, i thashun kësaj, unë kjo që mos të prishte, përshemë, ata i vinte zorë në njërësit, pëse e mori e lande këte. Po, përshka këtë mentalitetit, nuk të rëgon të vajza, nuk të rëgon. Edhe, që unë i thashun rritet edhe, ashu. Edhe, kjo, mundoshi që ta man të fsheur lafin, sepse thoshte, ja, u bora me qunë, pas taj mua së më mërë njëri, se nge lënë rrugvet, s'ka kush më rritë, jo, ndej, jo, pëte, masë asaj, pasaj, si më abet, ndeti, e mora... Por në momenti që ti e zbulove, Astrid, që dhëndri juaj konsumonte alkohol, nuk ishte i përgjeshëm për familjen, për vajzën tuaj, ti a shkove dhe diskutove për të kuptuar... Vajta një dirë, unë pa i mikë të mua. Ikë të fshesha, nuk vinte. E ke parasysh, kuri... Por me familjarët e tjerë, me krushkën... Pa e krushka ishte... Nuk ishte në djemë, ishte smurë, e ke parasysh. Ato motrat nuk ishin, ato ato ishin larguar, nuk ishe një këshu një qasje. Ke parasysh... E qartë. Kurej nuk ishte një qasje me motrat dhe motrat e u rente. Ke parasysh. Që njeri ju kur rrenë dhe prindrit e tia dhe motrat e tia nuk është tjetë. E kuptoj, për ju menduar në atë kosë ndoshta do dryshonte? Dhe si për fundimit të adeta e mora, që një vitë. E majta gocën, pasta e majta aty të këshpia, e majta gati një dy javë, një muaj. Pra, pas një viti martes, e morë vajzën në shtëpi? E mora shpi. Po? Dhe... E morë në formë për ta kërcenuar që nuk do t'a silë në vajzën? Nuk do t'a silë më. Thashu, kjo thashu, dhe goca pastaj? Po? Ndeti, saj thashu, pastaj tha bati, kide një tha se më kanë zonë tha. Po, gjatë kohës që ti e morë vajzën, të merte në telefon gjatë kohës që qëndrove të... Mierte, po kur pinte. Mierte, po na i kur pinte. Kur pinte, dhe i kërkon të qunë, donë të qunë. Jo, në atë kohës kishe brende fëmi. Kishte bërë, kishte bërë. Ja, kisha bërë. E kishte bërë. E kishte bërë. Po, e kishte bërë. Se direkt sa u martove pas i viti ngelështat zënë. Po, e bërë. Sonë një jetë fëmijën, po. Edhe pasaj e kujton të e fëmin, kur pinte e kujton të, edhe qante, i thoshte ku t'ka babi o Leonardo ja bente. Të merë të ty në telefon, gjithë dhe sa jave. Po, unë s'kisha telefon, po. Dhe babaj, normalisht, po. E njerë të qoni në telefon, këtë qoni si përgjithë, sështë nuk të dua, thoshte. Jo, ka ndë i thoshtë se nuk të dua, mos më merë në telefon, jam bëllë të telefon. Ky vindë një, dy, tre erë. E, erdi të shpja ju, gjatë kohës që ti e more, po. Erdi një, dy, tre. Po, djali sa ishte në atë kohë? Djali ishte i vogël. I vogël ka qënë, po. I vogël ishte. Po. Kur erdi ky, rivindë me gjithë shok, vindë i deur dru. E dhe të shpja ju, ajdi të i deur. Po. Po, unë dhe quni gjithë mojnë se a i me mushit e të me dhjetë djali. Po? Dhe o ba, tha, po që është kjo budala, tha, vini i deur, tha, të shpja ju, tha. Thashun, po lërë më të keqe më baj, thashun, se ven keqë të punë. A i, thashun, i deur, tha, dvinja i të shpja ju, pëse, shpiton dhe për ligjin, tha, i, tha. Thashun, po lërë... Një farë mënyre, djali ka pasur të drejtë. Dhe... Ju e keni hapur derën për të qetësuar gjërat, por nuk është normale, i deur, për dërus alkoholit, a i të vinte në shtëpin e familjes së gruas së ti. Në qa pretendon të a i? A i pastaj si përfundim të jo, dhe ta thështë e këshu. Thështë e unë e quove kjo, erdhe ja e nisa unë, se vinte keqa që vatë... E kërkoj vetë vajza që të shkonte, apo erdhe... Jo, jo, morin telefon. Morin një telefon. Të kërkoj që të rikthesh. Po, e morin telefon. Në vendi që të kërkoj bashkëshorti të rikthesh, a të kërkoj falje pra të që dhe bërë... Kërkoj falje, pasaj në kryetë një muaj filloj prapë. Sërë një shtë alkoholin. Po pinte, po ashtu, ato motrat të flisni nuk mirë të vesh. Ju ka shtura ndë një ardhun?
Jo, dhun, jo, po vetëm se kështu kur binte dhe bënte në një gabim, bërtiste kot. Thyen ta gjërat e shtëpisë. Gjërat e shtëpisë, po. Dhun psikologjike ka ushtruar në një farë mënyrë avokat. Po, dyert i thyen ta dyert e teja, se aty. Ish kështu i binte derës, po fort. Shën të dyert e shtëpisë. Po. Me çfarë si mi ishte tëndri? E bëri të vjeçare. Me 10 vjeçare ishte. 9, 9 klasë. 9 vjeçare. Edhe ju e keni mbaruar besoj 9 vjeçare. Po, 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 më tregoni Astrid. Dhe, dhe ju vendosni që ta ktheni të vajzën. Ta kthemi më njëherë, thamë, nëse na vinte si zor na njerëzit, ke parë se tu ke bërë gabimin. Po mirë gabim, që është ai se nguli këm, kjo tha Abatha, mos më merr njëri më, tha, betesh Allah, tha. E dashur Silvana, ti mendoje se po të ndajshe nga ai askush nuk do të merrte më apo ti e doje? Se në fund fundit ishte babai i fëmijës. Do një ishte babai i fëmijës, thasha unë ai t'ia fal dhe një herë thash unë se mos ashu thash unë gabimet. Por e doje si partner. Po, e kështu, pastaj fëmijës po kujdesosh me i këto, unë thashë ore burr, thashë unë shko bli bebelina fëmijës sa nuk ka. E do rritun fëmin tim thoshte. Po si ose ta rritesh thash na e bere ti thash atë thash. I thashë unë. Pra ai nuk ishte i përgjeshëm. Po, nuk ishte i përgjeshëm. Jo për ju, por as për fëmijën e tij. Edhe pse punonte, ai nuk kujdesej. Nuk kujdesej. Blinte pampers, ushqime për fëmijën, gjëra që janë bazike për të rritur një fëmijë. I thosha unë blej çunë gjëra se i duajnë kështu. Ai si blinte asgjë, kështu i ikte edhe. Së blinte. Në momentin asnjë që ju e rikthyet vajzën në shtëpi tek burri. Ai në krye të muajit thotë Silvana sërish filloi të përdorte alkolin, të thyente të dyert, të gjërat e shtëpisë, çfarë ndodhi më pas? Po, pasaj musha mendje, nu si riktheva, musha dhe një mendje, tha grua, tha, mori pasaj qun, kjo në telefon, po quni, se quni o shumë zhjua, mashallah, është. A i dhe e mri ten të kujton është, mashallah. Djali? Po, jo ben adita, po, do li adita në televizor atje, dhe të shikon të vjetë, do li adita të atje, dhe të qon vejtë të stacioni. Po mirë, unë shpresoj që a i me zitën e sot me mos në ndjeki. Është shumë. Sepse është 5 vjeç dhe ai i kupton gjërat. I kupton shumë. Dhe realisht këto emisione janë goxha të rënda dhe nuk janë për fëmijët, kështu që nëse është duke na ndjekur në këtë moment e gjyshja bashortja juaj, djalin mos ta lënë në një dhomë ku është televizori, pasi është e rëndë që ai të dëgjojë këtë histori, unë bëj pyetje shumë për të kuptuar historinë me detaje dhe unë mbylla telefonin dhe ai nuk e di ai. Nuk e di se nuk i thamë ne. Nuk e di që keni ardhur këtu dhe keni bërë mirë. Nuk e di se fillon këto. Emisioni. E i qartë. E i thonë e fillon më vonë, dhe grua nuk e di se keni bërë mirë, keni bërë mirë që e keni servirur kështu, sepse është vetëm 5 vjeç. Po, i kupton shumë gjëra. Ai i kupton të gjitha. Është mashallah, është. Por më gjesë të ngrita, më tha mama, mami, ku do vesh ta? Është mami këtu, është mami, thashëm, po fle gjumë dhe rrimë nenën, se do të blej mami lodra, thashëm. Silvana, po për situatën që ti tashmë je ndarë nga babai ti, a pyet ai për babain e vet? Jo, fare. Nuk e do djalë. Nuk e do. Nuk e do, thot babim, thot e pyetja i çuni që erdhi te shtëpia. Po, Ardi. I tha, o Leonardo, tha ku e ke babin? Tha, babim ka rënë te lumi, tha se nuk më do mua. Ka rënë te lumi? Po, nga i ka mësuar këto? Vet. Po vet më është zgjuar. Po është zgjuar vet. Ai se e sheh se merr njërin telefon, thot, mbylleni telefonin. Ja, mbyll telefonin, është vërtet. Sa e sheh ai dallon numrin, kush i bie, për shembull, ndonjëherë dhe më parë, jo, më se më s'ka marrë. Po pse ai vërtet kur merr në telefon? Po, s'do të flas. Nuk do të flasin djalë hiç. Në bajin e ti. E ka frik apo çfar? Jo, po ka marr kështu. E ka marr rusht, e ka marr rusht ti kur thynte. Po, qart, nga dhuna që është ushtruar në familje, ai tashmë ka ato kujtime. Ka ishte erë, avokasta nuk dëshiron të flasim me babajnë e ti. Pa tjetër, nga sjellje agresive që ai kryente kur vjen në shtëpi, mia ka qenë gjumë, është trembur në momentin e parë. Natën kur pinte, edhe vinte kështu edhe i trimte djalin. Djalin i shkrisë dhe i fiksojnë fëmijës. E qartë. I fiksojnë të gjitha ato skena. Ai ishte djali atëre kur më mirte mua në telefon se unë e mira gjithë shpesh. Jo bente gjyshi, hajde më merr. Se nuk lihet këtu ja vend. I thoshë na me gjyshi gjyshi. Çikur ishte i vogël, o gjuçi, thoshte o gjuçi, hajde thoshte hajde se ai ai babi thën pat ot ja vonte se ai gjithë fliste. Nuk e di, po kështu gjithë. E qartë. Pra edhe nipi kërkon të ndihmë. Ë, po në fakt ju nuk shkua ta merrni vajzën. Ti që ti e përpiqeshe të ai do ndryshon të dhëndri, gjëra do shkonin mirë, dhe ti nuk shkove të amerje vajzën, por iku ai dhe e braktisi vajzën. E braktisi. Qëfar ndodhi?
Silvana, që fërë ndodhi? Se i thosh babit, thosh në babit, thosh në hajde më merë. Jo, për parë se ti thosh e babit, hajde më merë. Si u largua dhe të la vetëm, në më që fërë ndodhi? I kuaj, punohën të ndërë, nuk e dhe lekë në shpi nuk binte. Ngele vetëm e vjera? Ngele vetëm e vjera dhe me inkurnat. Po, a fisi në telefon dhe pyse ku je? Jo, po s'm linte mua telefon, a i farë. A i s'mande telefon vetëm? A i telefon s'm linte, as vetë të telefon nuk mande. S'mande telefon. Po ti nuk lidhesh e do? Jo, nuk farë nuk me kontaktet me to. A i mirte me numrat e shokve? Me numrat e shokve. Po ku merte me numrat e shokve? Nuk e pyse ku je, kaluan ka ishdit, s'ka ardhur? A i rinte ideur të janë deta. Rinte ideur. Po përse nga më gjithë dhe ndarga, a i rinte ideur? Dru ma rinte ma deta. Dru. Si për fundim, kër janë zora, unë njënë thamë anëzirë, thë Silvën kërko dhe vjatë, thashun, shjo këte, thashun. Po? Landre, thashun, vinë në shpi, nuk delë, thashun, si a i të është e na inqese kryp dhe merën, manëzirë filave, se do vita marë, se nuk kam kohë, thashun, ajo është, ti e prindër, thashun, sot, je baba, që është i mendi ti, do me ndosh, thashun, ti për tartëmen që të bësh kërorë. Për parë se të kalojmë, kër Silvana erdi, të banesa jua, që ta kuptojmë qartë historinë, a i iku dhe sa muaj, u kaluan që nuk erdi në shtëpi dhe ti vendoste të largoheshe. Unë nuk vendosa, i ka thashën, do i ki thashën, i thashën, virës nuk rikë tu, thashën. Por ajo, qëfar të ta? Do ma robat, vjera, thashën, rikë tu, thashën, se do të ma ju unë, thashën. Ma i thashën, nuk rionë këtu, thashën, nuk jam martuar me ty, thashën, jam martuar me qunin tenë që e kam, thashën. A i thashën, nuk kujdesojt, asë për fëmina, asë për bluan, thashën. E dhe unë e lash, pas Kërri me këtu, thashën, i thash babit, thashaj babit sa mundësi që kishte, erdi me mori me një asistencë. Kisha ta legdu. Se ju jetoni dhe në kushte të vështira. Kisha ta legdu më dhura, vajta mora makinën, bëra dhe vaksinat djalit, ato që kërkonte se ishte fëmijë. Po, të moshës. Edhe doktori nuk mje pletrat, se i ka thënë ky, doktori, mos ja je pletrat. Se do këthet prapë, thashaj. Do këthet prapë. O dhe do kënë e marë doktori në telefon, po doktori nuk milqon letrat. Letrat e djalit, po krasi dhe avokati, ban shënime për të gjitha këto situata që ti por të regon, po ti ende nuk e divorcuar ligjërisht. Jo, jo, akoma. Por në momentin që vendose të largoshe, more robat, babaj faturoj një makin. E, mara robat e mi, atë të djalit. Nuk e njoftove atë që po largoshe. Nuk e, a i nuk qëllovi fare. E di, a i nuk ishte në shpirë. Qëllovi, po nuk dilte. Shiko tja deta. Se është turp të thuar. Si, ta kuptoj qartë, si qëllovi dhe nuk dilte. Si ta kuptoj është qartë, është këshu. Le të flasim hapur, Astrid. Le të flasim hapur. Po. Unë isa, unë me gruan. Për të marë vajzën. Për të marë vajzën. Po. Kjo njerë tha ba, tha u turp tare, tha papa, tha qyrë tiki unë, tha në aji, tha, jo, ndë e për këte, e tjetë turp, tha shumë, ti, tha shumë, rritë e këshpja ime, tha shumë, tha aji për të le rrugve, tha shumë, ti, tha shumë, zorën për e thanë, tha shumë, dhe fëmija, tha shumë, për e thanë, tha shumë, në shëmë ladhjotë, tha shumë, tha shumë, dhe gjyshi për do kujdesohet, tha shumë, si kur kam ty, lere, se e borje, gabimi. E qartë, e qartë. A i është një pi juaj në fundë-fundit. E, a i joni është e rrëve. Ma shala, djallë. Ju shkua dhe mordë vajzën, e solët në shtëpi. Vajtë më njerën, e. Po? Pas taj si për fundim, kur i ka pasaj për zdit, i ka me ato bus, që janë dhe, që i ka për ta, për ti për vaksinat. Po? E i bëra dy vaksina, se i kërkoshin i kishtë ati letra. Por a i fshiesh, ishte në shtëpi? A i ishte në shtëpi. A i shte në shpi dhe përshysh edhe vinte. Nuk doli për balë që balafaqoshe më laqysh, pëse zvina, pëse u largove na... Po, e qartë. Na kjo njeri, na përshamu... Dhe, a i qa bëri? Ne vajtëm të shpia. Astrid, do ma tërkosh vetëm pas pak, që qëfar ndodhi me ishë dhe ndërin tuaj, pasi edhe pse vajzës ka bërë ende divorcin, ajo është larguar dhe ka arru të studio për t'i kërkuar divorcin live, dhe në ndjekim reklama dhe rithemi sërish në pjesën e dytë. Jemi rikëthyrë në pjesën e dy të dashumish, ku po flasin për historin e një 21 vjeqare, nëna një djali 5 vjeqare nga Gramshi, e cila është braktisur nga bashorti saj dhe nga kjo studio do t'i kërkoj i divorcin. Në fakt e lam bisedën, zoti Astrid, momentin që ti shkove dhe dhëndri ufshe. Ufshe? Qëfar ndodhi, ma të rego këse histori? Iku ufshe, vajta unë të këshpia. Se vajta ty të shpia, se një farë mënyrë ju e mërët vajzën dhe... Vajta për të atakuar. Po? E, se e mora të atakonja. Dhe, si për fundim kë nuk doli, ufshe. Dhe, nuk erë dhe në atakon të ne. As djalin e ti? As djalin e ti. Vecëm ata shokë që pinte, ishën të kaj lokali ati. Ata ishën ati dhe qeshtni. Kë kishte qeshtni. Kë ishte fshera ati të kë... Tualeti i lokali. Të tauleti. Dhe, këta tha, aqë, tha që burë, dhe sa hyrin të tauleti.
Pra sa ju pa ju, jashtë lokalit, a ju fut në tualet brënda që mos u takonte ju. Si përfundim... Por ju përse do e takonit? Ha? Përse do e takonit? Në çfarë qëllimi? Do të takonja, sepse nuk majti premtimin. Që thash? Se më tha mua, tha unë premtoj, tha do të majtë ty dhe ta. Dhe unë thash, ore mua më majtë, se unë majtë kratë e minë, thash unë, po ti ma gozë, thash ma dhe qunë që do të bashkë, thash. Se, ti... Me këtë rëzi, thash, dështitosh ati smajte vetën ta, të smajte. Që, po, besoj që unë dihet keq, momentin që po, mësuat të vërtetën që a ishte fsheu në tualetin e lokalit për mos ju takuar. Po, po, normal, ashtu që, se njeriu kur që bën një gabim dhe kur po, ai kthehet dhe më qo se ai thot më falë se unë e bora. Po ai fshet, po fshet njeriu, i ka humër të gjitha. Po s'ka burërim, s'ka burërim. Ndërkohë ju ikët, u largua dhe u rikthyer. Unë largova, mora makinën, ikë. Mora makinën, pagova makinën 60.000 lekë takë. Dhe ha dhe rroba dhe ikë. Dhe shkuat në shtëpi. Nga ai moment a ju mori në telefon? Jo, ai mori ditën e dytë në telefon. Po, për dy javësh. Po, dhe çfarë ju tha? Mori, thashën ku je? Jam në punë, tha. Thashën po si? Pastaj doli e vjera, kështu mori në telefon, tha. Ma e tha, pse i ke ti, tha, pse kështu, thashën, po më sërri aty, thashën, pse më sërri me ty, thashën. Ti ishe martuar dhe dohet ishe pranë me bashortin, e kuptoj, dhe është normale kjo gjë, po? Po, thashën, nuk rrit dot me ty, thashën, si kur, se jo të ndimosh ti, se nuk më ndimon ti dot. A i djalin e ka i për detyrë të arriti, se rrit ti. Të dy së bashku e keni për detyrë, jo vetëm ja, ai. Jo, jo, për vjerën. Për vjerën, por ai nuk ishte i përgjeshëm. Ai nuk ishte i përgjeshëm, dhe unë e lash, ika. Por ju ende s'keni bërë divorcin? Jo, akoma. Se nuk je drejtuar gjukatës për të bërë divorcin? Vajta unë në korqë, për të bërë, pa e më tha duen lekë shumë, tha. Nuk e kalëm i ndotë, unë pa ta dhe problemet të mamas. Duen lekë shumë, edhe unë thash nuk e vetë dotë, dhe e lash. Si, pas ta e ngele... Pa i nuk ishtë drejtuar gjukatës? Jo, jo, sërë. Kushtë të tha që duen lekë shumë? Në korqë atje. Po ku vajte? Në korqë. Te zyra në korqë. Ka e të këpërtit për një avokat, ke gjithë një avokat. Po jo, ne u interesuam për ta gjithë. Një avokat. Një avokat. Po pse vajte të ke avokat i fillimisht dhe nuk vajte në gjukat që të mërshë një informacion më të plot për zgjidhjen e problemit të divorcit? Po se kam ditur avokat. Nuk e dimi më ti. Nuk e dimi. Pra, ju një avokat ju kërkoj shumë para për të kryer divorcin dhe ti the unë nuk divorcojmë se s'kam para. Nuk kam para, thashë nuk e bëj dot. Ai ata se një motra ime, dhe ajo shumë soi, unë nda gocave burrit dhe ajo la 800.000 lekë. La 800.000 lekë. Mirë, 800.000 lekë. Shikoj, avokatët privat janë padyshim që kanë kosto të tyre, kanë detyrime ndaj shtetit për shërbimin që bëj. Jo, e kanë dhe punë. Kjo është normale, është kuptueshme. Me atë jeton. Por në të tilla raste kur kemi familje që nuk kanë para avokat. Në të tilla raste kur janë këto kategori vulnerable që nuk kanë asnjë të ardhur, po. Atëherë shteti ka menduar që t'i u bëj pa pagesë shërbimin. Dhe ta rimborsoi shteti qoftë avokatin, po. Qoftë edhe shërbimin e gjykatës. Kështu që prandaj u thash që pse zvajtën të gjykatë fillimisht, duhet kishit vajtë në gjukat, po para se të shkonit në gjukat, fillimisht vajzat... Avokat, që ta sjaroj njëherë e mirë, sepse si situata e Silvanës ka dhe shumë vajzat të reja të tjera. Jo, e qartë, po do t'ja mërsh nga fillimi që të... Okej, po ju dëgjoj, po. Sepse fillimisht, me që se... po. Se si punë e Silvanës, janë me dhjetra dhe me qindra vajzat që... Ndodhe në situata të tila dhe... Ndodhe në situata që mbetet me një fëmijë me dy dhe bashorti ikët. I braktis. I braktis dhe nuk i merë mën telefon. Janë në rase... E qartë. Në këto rase, me qënë se vajzat duk njojnë legislacionin, mbeten peng ose mbeten sklave e asaj situate të rënduar që kryojt në familje. Po? Në këto kushte, unë do të tosha që fillimisht vajzat duhet shkonde në polici, të raportonde atje për largim në mënyrë të vullnetshme të bashortit, duhet të shkonte të bënte një denoncim, po? Me qënë se ky baba nuk erdi 24 orë në shpi, unë se di se ku është, nuk dihet ku është. Mund të ketë dekur, mund të jetë gjallë, mund të jetë diku, pra atëre përgjegjësia e familjes, po? Pra përgjegjësia e familjes është që fillimisht bëhet një denoncim. Ne e bëmë një herë të avokat, e bëri njërë të kërë plaku ati. Jo ke kërë plaku. Jo ke kërë plaku. Në polici.
Në policia dy të fshati, thashati. Jo, të posta e policisë. E kuptoj, por aja ka qenë një fshat që posta e policisë ka qenë largë. Por nuk ka rëndësi, do ikë e shka posta pak. Dhe ka vajtë të krye plaku, por ja ta dëgjojmë pak para stasirosh, shkove të krye plaku i fshati. Të krye plaku i fshati. Qfar kërkove të krye plaku? I thash krye plaku, të kërkova ndimi, thash krye plaku, thashuna, do ikë i do marrë roba, thashuna. Do i tjesh dhe ti me muaj, thashuna. Do t'i është dhe ti, thashun, që të marrë robat, thashun. Erdi krye plaku i fshatit? Jo, krye plaku nuk erdi, se kështë e punë, nuk erdi. Tha, po të ndodhin gjitha, dhe më marrësh në telefon, tha mua. Jo, a i krye plaku t'i është, deta tha kështu, tha. Në qovë sa i, tha, bën e gabim, tha, dhe vim bën dhunë të shpia të retë, të shpia të retë, tha, të shpia, unë tha po vi, sa dy ishte, si shte lakë. Institucion vulletar e qarë që bëhet nga... Ndërsa ligjore, do vajtu ke posta e policisë. Flasim gjithmonë për ligjin, nuk flasim për anën vulletare. Sepse dhe martesën, vajza juaj e bëri ligjore, nuk e bëri vulletare. E qarë. Pra, sot, vajza juaj është e celebruar, apo jo? Kuptoj, ashtu. Ashtu, do të që e ka bërë me ligjë, martesën. Me ligjë. Atere, do të ndjekë është po rrugën ligjore, për të vajtu, për të bërë të gjithë zgjidhjen... E kësaj martese. Dhe për të shputur, për të mbrojtë vajzën tënde nga të gjitha veprimet e kundralishme që mund të kryhen në një kohë që kur vajza fillon dhe reagon. Atëherë, denoncimi i parë bëhet në polici. Dhe thuhet që nuk ka humbur buri, nuk e di ku është, ka 48 orë, ka 72 orë, ka një javë që nuk ka ardhur në shtëpi. Pastaj, pasi e merr denoncimin policia, e qonë prokurori. Dhe ti ke një dokument që dhëndri dhe bashorti nuk janë shpi. Dhe këtë të avërtetosh nesë një gjukat. A që e të braktisje ndaj fëmijës, djalit? Dhe kjo pasaj ka të brej me pjesën tjetër që a i ka dhe përgjësin ligjore për braktisje ndaj fëmijës. Pra të gjitha këto e mbrojnë vajzën dhe këta aspekt. Shu që po vetë i parë vajzat duhet marri gjithë certifikatët, për që të marri certifikatët vajzat nuk ka asë një loj pagese financiare, sepse vajzat nuk merë asë një loj të ardhur edhe për fëmi në saj. Po, nuk merë, se nuk më jetë. Pra, me qarit e të këtë fëmi i vogël, kur vetë vajzat nëna e fëmi së është papun, rritë gjyshi pramë. Të gjitha këto jo... Po kjo nuk është e drejtë, e kuptoj. Sepse në momentin që bëhet divorci, jepet kujdestaria që besojmë nëna da marri kujdestaria sa ishi pa përgjeshëm, por ai ka një detyrim ligjor avokat dhe ati fëmije. Odeta, ai e ka braktisur këtë fëmijë. Ai duhet mbaj përgjeshi penale një. Po, nuk e paguaj, se nuk ka lekë. Ai duhet mbaj, jo vetëm ai, po të gjithë... Po, a punon ai, a merë një rogë. Po që rëndësi ka e merë në të zezë, e merë në të zezë ose e merë në... Ati ku punon ati i pinu, nuk merë. Jo, nëse a i punon në të zezë, si burohet, sa ti tja blokon për mbarusi, automatikisht. Po i merë tokën, i merë shpin, i merë gjithë shka. Për vitin e ati fëmija. Odeta, qarë do i marrë shati, a i shka asin gjo. Mos e bendoa të shiko. A i shiste drut, i mirë të ati ku i shiste, i mirë të lek të pindet e lokale. Atere, që të marri një ndime ekonomike nga shteti, duhet të avërtetosh që nuk merë asë një të ardhur. Nuk e rritë kush këtë fëmi. Të avërtetosh me dokumenta. Jo me fjallë. Jo që është ke kërë plaku. Nuk të zgjidhë kërë plaku këtë pjesë. Të zgjidhë ligji. Atere, që të zgjidhë ligji, duhet kryer në këtë veprim. Duhet vajtur, duhet bërë denoncimin polici, duhet bërë denoncimin prokurori, bëhet kalcimi dhe shënohet atje vepër penale. Që ky prind ka braktisur fëmijën. Dhe pasaj, kalohet ke faza e dytë, me qënë se për një 3 muaj, 6 muaj, 9 muaj, 1 vit, nuk vjen ky prind. Dhe nuk komunikon fare me bashorten e ti, atere, këto dokumenta merën dhe qojnë në gjukatë. Me qënë se nuk ka asë jitë ardhur. Shteti ka zjerë, ka dhe një drejtori për ndihmën, dhe i të gjitha këtyre shtresën, që i shmangë nga gjitha detyrime dhe avokati rimbursojt në shteti për këtër. Pra një avokat që do i bëjt gjitha këtë shërbime dhe pagojt nga shteti. Pa tjetër. Kur ju nuk keni para për t'i paguar, pra janë institucionës shtetërore të cilat vërë në spozicion. Ta avokat, po. Dhe nuk e mban varur. Këtë zonjë... Se zash vetëm 21 vjetë, pra këtë zonjë nuk e mban varur me vite,
pse nuk ka lek të paguaj zgjidhjen e martesës. Po. Por që duhet që zonja të vërtetoj që ka 3 vjet, 4 vjet, x vite që qartë, nuk komunikon me atë, duhet një dokument ligjor. Këtë dokument ligjor i mungon zonjës sot. Po. A, shoh. Atëherë zonja mund ta bëj edhe me dëshmitar. Pjesën aty që bashorti ka ikur në filan vit, nuk ka marrë asnjëherë telefon, e vërtetojnë dhe këta dëshmitarët, e ka braktisur fëmin, dhe unë jam futur në detyrime tjera ndaj të tretëve për të rritur këtë fëmi. Të fëmi, e qartë. Dhe pasaj i vjet në shërbim, avokati kryesisht, dhe bën zgjidhjen e martesës, bën zgjidhjen e martesës, vajza pasaj, merdhe dhe ndime ekonomike, merdhe një mbështetje financiare për djalë. E qartë. Astrid, sa ko u bë, Silvana, që jeni larguar nga shtëpia e bashortit? Sa vite u bë që e mbani ju në shtëpi vajzën me nipin? Me nipin, po mu është 3 vjetë. 3 vjetë. Pra ju keni 3 vjetë që jeni larguar nga jo shtëpi. 3 vjetë kam. Në të 3 vjetë, a i vetëm në fillim të ka marrë disa herë në telefon, tani s'kemi kontakt. Po, tani s'kam kontakt. Kjo deta ata ndite edhe policia. Ndite edhe policia. Pse? Ndite se... Ndite se bëjnë një aksident. Bun të ato krutat e ti, a i bëri një aksident. Vra një burë me shtypi një burë me makina, nuk e di se filloj pasaj mori dhe patente këy dhe filloj që të... E qartë. Shiko, atoja veprimet kundrëlishme që banë përgjësi ligjore vetaj. Ne flasim për mbrojtjen e vajzës dhe të fëmijës. Po, të kuptoj. Jo për pjesën tjetër. Po mirë, të kuptoj. Ato të tjera do ta dënoj ligji atën. Nëse ai ka shtypur njëri, ka përplasur njëri, e dënon ligji. Do ta kapi një ditë edhe do vej mbrapa hekurave për të shlyer atë dënim që ja vendos gjykata. Ne flasim për të mbrojtur fëmijën dhe zonjën. Po, nuk merremi me pjesën tjetër, mos merrem me pjesën tjetër. Po morem me pjesën tjetër të mbetesh. Po shkojmë edhe drejt fundit, po shkojmë drejt fundit. Avokati anën ligjore ju asjaroi, nëse ju ende nuk e keni kuptuar pas kuintave, është Frardi, kolegu im që do t'ju asjaroi me detaje se çfarë procedure do ndiqni tashmë që ti të kërkosh divorcin. Silvana e kuptova që ti këtë divorc po e kërkon për të vazhduar jetën tënde, jo se ai do japi ndihmë për djalin. Jo, jo. Detyrimi ligjor ai s'ka për ta paguar. Nuk do t'i japin asnjë gjë për djalin, vetëm të kërkojnë divorcin. Që të kërkojnë divorcin. Ai nuk jep asnjë gjë, ai nuk ka çfarë t'i japë. Dhe... Gjukata, jem gjukata, e vendosë gjukata. Dhe është mësë normal avokat, është vetëm njësi një vjetë që jetën e ka për para. Pa tjetër, po jo, më për të mbrojtë fëmija. Pa dyshim që e do vazhdo jetën për të urimartuar. A i ka deklaruar që unë nuk i apë gjohë, së dhe s'ka gjohë me vërte, a i 4 mëret ka ti. Nuk ka, tere ka kunat i vogël. A i ka të dirë pa shpi. E kuptoj, Astrid, nëse a i është duke në ndjekur, ose do njoftojt për emisionin, qëfar do i thuash nga kjo studio? A ti, qa dhe i themon? Po, ishtë dhëndrit. Po, e dhëndrit, tim të di them që kujdesu, po deshe kujdesu për fëmin që ke bërë, po deshe, po s'deshe si dush, qa ti themon? Silvana, po ti qëfar dhe i thuash? Pas 3 viteve që e larguar nga shtëpia e ti. Kërkoj divorcin që të ndajt. Për djalin asgjë? Për djalin asgjë, mos t'a paguajnë në rritë vetë. Por ti zë t'a pengosh takimin. Dhe pengojmë, dhe se... Dhe pengojmë, se a i se ta fa. A i se do vetëma. A i se do. A i dhe nesër dhe, ja, i në mush 5 ditë, këtë mushin 6 vitë, dhe këtu tjetë. Shkoj, që ti eqesh edhe të drejtën e atësisë. Êshtë pak e rëndë. Êshtë e rëndë, nuk i eqet. Sepse do shumë arsye madhore që ti eqesh atësitë. Por, vetë fëmija, nga ndjenja ti e brëndshme, duke i ngelur ato momente kur vinte baba i pirë në shpi që ishte i vogël, janë fiksuar dhe trëmbet. Dashuria lind dhe zhvillohet. E qartë. Kështu që në këto kushte, unë do të thosha që ai gjykata do t'ia japi atë detyrimin ushqimor, do dali një urdhër ekzekutimi, pastaj zbatohet sot, a zbatohet mas 10 vjetësh, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ju të bëni zgjidhjen ligjore dhe të keni një urdhër ekzekutimi në dorë. Gjithsesi, unë i falenderoj që u pata në studio, ndërkohë që Silvana më tha gjatë kohës reklamave që duat bëj një thirrje për ndihmë, sepse ju jetoni në kushtet të vështira. Po, shumë të vështira. Pas një lloji të ardhurë. Ashtu është. Keni vështirësi për të arritur atë fëmijë? Po kemi, se sa dhe që një asistencë nuk arrit dot. Vetëm një asistencë jeni? Po, një asistencë, çfarë të bëj? Dhe në gjatë bajtë, më ledhën e lullë. Marrë ndihmat ekonomike, duhet bëj zgjidhje. Pa për zgjidhje. E kuptoj, të bëj zgjidhjen e martesës. Por flasim edhe për gjyshin, i cili tashmë i ka në shtëpi, ka përsipër për të rritur, jo vetëm vajzën e tij 21 vjeçare, por tashmë edhe djalin e saj 5 vjeçar. Normale, ajo i mendi çertaj me vështirësi do arritë se
Se kemi ma beti një bende a i s'ka t'ardhra. S'bije, që t'i bështit? Dhe ta ndiqish mrapa t'i... Jo, jo, e kuptoj që arë situatën. A i nuk ofron dashuri dhe jo anën materiali që nuk ofron, e ofron të fëmija i tyre. Unë rojtë bëhet me mira, Silvana, për ty. Je ende re, je vetëm 21 vjeç, shoqëtetua ende se ka nisur jetën, ndërsa ti je bërë nën e një djalit 5 vjeçar, do të ndihmojmë edhe pas kuintave për të ndjekur gjithë anën ligjore, procedurat që ti të marrësh divorcin. Dhe të urojmë të mirat. Faleminderit. Në këtë jetë, ju falenderoj. Faleminderit. Avokati do qëndrosh edhe në pjesën e dytë, do të sillim historinë e një zonje 64 vjeçare nga kombinati, por vetëm pas pak reklama dhe rikthehemi. Jemi kthyer në studio dashumish, do flasim për historinë e dytë që kemi përgatitur për mes ditën e sotme, historia e një 64 vjeçare nga kombinati me emrin Myrie Hoxha, e cila ka bërë një denoncim në studion e emisionit Pa Gjurmë, por ka rrëfyer dhe historinë e saj të dashurisë. Një histori vërtet e trisht, ajo u dashura me një djalë përpara viteve 90, djali ëndrave u arrestuan atko nga regjimi komunist, u dënua me 20 vite burg, kur ai doli nga burgu, ata nuk u bën dot prindër, ajo e priti për vite të tëra dhe u detyruan që çifti Hoxha të birsonin një fëmijë. Por ajo sot përveç kësaj historie që ka treguar në Pa Gjurmë dhe do e tregoj pasi është gazetaria ime Xhela Durishti që ndodhet në kombinat pikërisht me 64 vjeçaren, ajo ka bërë një denoncim, kërkon ndihmën e televizionit Report TV. Ndjekim një material që ne kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Dhe lënë qelin e burgut, por nuk do të kalon të shumë kohë kur me njëherë pasi ndodhi kjo fejes, Ikmet Hoxha dënohet sërish me 5 vite heqje lirie. Myhria pranoj të priste djalin që dashuronte, deri ditën kur ai fitoj lirin. U po jo me këte, kyra në burgut. Ti nuk u largove? Jo, jo, nuk u largove. Që të largosh me këte u? Se të shi, lafje ku i bët, nuk ështu. U jetoj më shatin tim, atë. Ishe fejes. Ku të rish una? Pritë bashkëshorten? Pritë bashkëshorten. Të dy nisën një jetë re me dëshirën për të bërë prindër, por fati deshi që ata të mos e kishin këtë fat, çifti vendosën të birsonin një fëmijë brenda fisit, i cili ishte djali i mbesës së Myhries. God vllajt tim e mora. E rritë vetë. Sa ka qenë djali kur e morët ju? Ka qenë 6 muaj. Nuk po, të shë zotë, të shë, që të bëjmë ne? Zotë, të jetë zotë ti me. Ja keni treguar që në fillim? Ja, ja, kam tregu, ja kam tregu komplet, ashtu se bojë unë. Si ka reaguar djali kur ka marrë vëshë mërë? Shumë mirë, shumë mirë, aje ka qivë të rimane, punë, në ditë, aje. Vjem vëmë u pazarin këtu, i thejmë shka me ilaqe këshu, shka me këshu, për më pesë, shka këshu, vjem e sotë të vizë do. Nuk dhe se ta i për ju? Aje, aje, e kam fëllarfi, e kam ajdi shkendin fëllarfi këtu, telefon një ka ka. Larfia telefonin më vdek shumë për atë, u qaqë për ti. O shumë i lidhur me ju. O shumë i lidhur. Por halet e familjes Hoxha nuk kanë të sosur, prej vitesh ata bashkjetojnë me një linjë të tensionit e lartë, po thuaj se gjysma e banesës, në katin e partë të një palati 5 katësh në kombinat, është zënë nga një kabinë elektrike ku janë të vendosur disa transformatorë. Të nësëpëtojnë edhe ti kom shiot, ma futën kë dhëmë gjumit. Atje. Ma thështë që boni kësho? Ato ndodhe vetë. Më hullëm atonë. Thështë joj, thështë u lëkom jo. Po më thamë unë. Joj, thështë nuk do të lejnë këtu. Thështë unë vdek po gjallë jo. Ku futën këte këtu të shte prapë këte, erdi policia. Policia këtu. Bile se kam boni dhe nëzim policit. Më kuzuna o sheja. Edhe mu, i këta se s'ke shpiti këto mësa polici. S'ke shpiti... Po, ti e ke me letra. Po, unë e kam e tapi.
ku vjen e jete, asma hoqja se i futit të tre të sfëtorët. Gjatë gjithë këtyre viteve ju keni jetuar vetëm në këtë dhomë? Vetëm këte. Vetëm këte. Që dikur ka qenë koridor? Koridor, kërde i shqipë vetët. Shqipë, shqipë. Ndrillët trupi, ndrillët komat të dorët, ndrillët për të thotë. Banjo dikur ka qenë këtu, ku jemi ne. Banjo, e plakët, duke plakët që tupët, që është e tupët banjo një. Dere guzhinët. Këtu ka qenë aja. Aneksi. E friksuar e moshuara bën apel për ndim, pasi jeta e familjes Hoxha është vënë në rrezik që ditën kur vendos kjo kabinë elektrike. Kjo është historia e familjes Hoxha dhe ndërkohë që po e ndiqnim materialin, po diskutoja edhe me avokatin Eduard Mullaraj. A mund të ndodhë kjo gjë? Absolutisht, kjo është jashtë arsyetimit njerëzor. Një, nëse ai transformator, sepse atje pretendohet që janë tre transformator. Në dhomën e gjumit, tha. Po. Nëse njëri plas në ata, që ka bërë vaki, që kanë plasur, rrezikon jetën. Jo, rrezik i merr jetën. Mirë, si mund ta zër pronën OSHE-ja? I ka marrë dhomën e gjumit. Atëherë, në vitet e para, kur mendohet në vitet 91 ose 92. Jo, flasim për tani, ka ndodhur tani. Po sa vite ka që ka ndodhur? Do ta pyesim. E pyesim zonjën se kemi në një lidhje direkte dhe menjëherë un përshëndes kolegen time Xhila Durishti që ndodhet në familjen Hoxha dhe është pikërisht me zonjën Myherije Hoxha. Xhila, të përshëndes. Odeta, përshëndetje. Siç e përmend edhe ti, un ndodhem në kombinat dhe pranë meje kam zonjën Myherije Hoxha, e cila sot do të rrëfej historinë e saj të dashurisë, gjithë vuajtjet që ka kaluar, por gjithashtu për të bërë edhe një denoncim live. Përshëndetje. Përshëndetje. Dua që ta fillojmë historinë nga fillimi, nga aty ku kanë filluar edhe vështirësitë e jetës tënde, kur je fejuar. Fejuar. Unë jam fejuar në atë ishin. Dhe kur u fejova, dhe nuk disha që burim ra në burg. Dhe nuk më treguan drejt, u fejova, bëra. Nuk ka gjë, jemi në transmetim live dhe është e kuptueshme. Po, ndërkohë që edhe zonja Myherije më dëgjon. Po. Urna. Po, ju dëgjoj me shumë me vëmendje historinë e jetës tuaj, një histori vërtet e trisht. Ajo që na keni treguar. Po. Po. Po, mund të vazhdoni. Unë nuk e disha që ky kisha rënë në burg. Po. Ise, në masë natë ishën këra në burg, e ka po burgën më spaq, 10 vjetë më spaq. Po, për çfarë u dënua? 5 vjetë e ka po në firë. Po? Po, 5 vjetë tjera. Ka qenë dënuar para se të fejoheshe? Para se të fejoheshe, mune ka qenë i dënu kë, 10 vjetë. Por ju nuk e dinit këtë? Jo, nuk e disha fare, nuk e disha fare, se s'me të rëvonë drejtë. Por çfarë u dënuar, Gjilda? Zotrinë që sa po e pa. Ajo më dënuan se pinte raki, vetëm nga rakia. Lasim për para viteve 90, që e dënoi regjimi në atë kohë. Po, 90 ishin, para 90 të njëshin, kërë anë në burë. Jo, kur ti u fejove në 91, a ju dënua prapë? 90 ishin u fejove ona. Po? 90 ishin u fejove. Nuk e dishe që kë kishe bëllë 10 vjetë burë. E qartë, e kuptuam qartë. Pastaj, u pejova. Prap kë, nga e që bënë burg prap, pindera ki, bënë në 10 vjetë tjera. Jo, të lutem. U dënu prap sërisht, 10 vjetë tjera. Zonja Myherije, nuk mund të dënohesh me 10 vite burg se pi raki. Vëtëm për aki ka dënua, që bëndër shërë, vëtëm kone në vend, bëndër shërë. Jo, flasim pas viteve 90, ku dënua për herë të dytë. Po. Sepse në kone komunizmit e kuptojun që për një fjalë bëre të dënonin edhe 20 vite, por flasim pas viteve 90, ku dënua për herë të dytë, pse u dënua? He në dytë, prapë pinder aki, he në dytë. Ka bërë shërë. Unë ishen për jetë, he në dytë, prapë pinder aki. Ka bërë konflikt për zonë. E qartë, mirë, nuk na intereson kjo se nuk është kjo problemi. E kuptoj, si vazhdoj jeta juaj, ju nuk e divorcuat, por e pritët të dilte nga burgu. E prita, nuk e prisha për jesën, mo. Ka i shumë e ke dashur? Jo.
Una? E ke dashur? Hikmetin? E kam dash, mo të shë lapje ku jipët. Ne si gocët e fshatit, mo... Do të japim lapje, mo të... Si do tjetë, mo rruga që gjithë gjo? Mirë, nuk jam dakord me këtë gjë që po thuaj në këto momente. Por ti vazhdon dhe sot e kësaj dite ti shërbesh me dashuri Hikmetit, që e ke aty pranë. Me... Për zote, mamjet më kisha ra mua si ra ti. Aq shumë më vje keq, lot e qajtë si për ti. Është në gjëndje të flasë zoti Hikmet Xhilda? Nuk e di si të them. Urna? Është në gjëndje të flasë Hikmeti? Hikmeti. A ketë mund të flasësh, do të mund të flasësh do ti? Mund të folësh do ti? Mund të folësh do ti? Meti. Odeta është në gjendje jo të mirë shëndetësore dhe prandaj e kuptoj, është edhe në efektin e ilaçeve. Të si dhemin shumë këmbët atë. E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë ju nuk u bët dot kur prindër. Një plag që besoj e përjetuat gjatë viteve që ishit bashk kur doli nga burgu flasik meti. Po? Po. Si vazhdoi jeta juaj? Jeta vazhdoi shumë mirë, jeta normal. Më donde shumë, logoritët e edhe nga goja vetë e hitë ma hitë të mua. Dhe i besoj për këtë pjesë. Jam bo operacion, me 5 operaciona, ky më rrinë të 9 ditë. Logoritët e komën e ka me plaka hekre. Pra, e ka me plaka hekre, ky më bëndë shërbim. Êshtë kujdesur për jo. Onë kujdesur shumë. Deshë për mbargë, deshë për këmën, më falë për shprejën, Më palë të qonë, se për sakrifica, e kuptoj, jo, e kuptoj qarë sakrificën. Po më pesë një vendë, këmi hitë këtë të rakun. E kuptoj sakrificën që ka bëra i ndaj teje dhe ti ndaj atit. Qëfar ndodhe? Nuk të kuptova. Atëre që ta kuptojmë historinë dhe të vazhdojmë se s'kemi shumë minuta në dispozicion. Ju vendosët të birsonit një fëmi. Po. Bilës erdhe, co dhe erdhe këtu, e panë ta... Erdi këtu edhe i vinë dhe zërë, erdi me pa gjagjin, burin tim, edhe iku. E shpar moshe e birësua? Sa ishte djali kure? 6 mujsh ishte. Dërsa sot, Gjilda, sa vjeq është? Sot do është 15 vjeq. Dhe ta keni me jetë, a i kujdeset sot për jo? Kujdeset shumë më ti. Qanë të për nesh. Shumë i lidhur me jo. Onë shumë i lidhë më ne. Ndërkohë... Vëtëm për te, këj, e di si thotë, këj... Hikmeti, po? Thotë, aman thotë, ashaf, aman me merje gysin, thotë. Me merje gysin, vje natën gysin, ashaf, gjagji je mira, gjagji je kësho, vje i shtrëdh përtëkala, vje i shtrëdh limona, shkëj bli i shkredi banane, përtëkala, gjdo gjë. E kuptoj qartë. Je, për pesët. Gjila, zonja ka bërë një denoncim për pos kësa historie që në rrëtheu historinë e jetës, një histori vërtet e trisht e dhimbshme, zoti dhënë fuqi për t'i përballuar të gjitha edhe sëmundjet e moshës dhe të bashortit që është i shtrirë dhe shikojmë qartë nga plani që na jep operatori, por ajo ka një problem shumë madhor. Ti do ngrihesh në këto momente së bashku me 64 vjeçaren të na tregosh pikërisht atë kabinë elektrike që ka pushtuar dhomën e saj të gjumit. Kjo është një skandal dhe unë nuk arrit do të kuptoj. Odeta? Po. Familja Hoxha jetojnë vetëm në këtë dhomë, e cila dikur ka qënë koridor edhe banjo, dikur. Po. Sepse dhomat janë të zëna. Tani do e të regojmë. Hajde, të ngrijemi që të regojmë edhe... Regja, më ndimoni nga vendosin lidhjen këtu. Kujdes. Po. E, baba. Avokat, ta shkoj me vëmendje. E të regojmë pak ku kanë qenë dyërt? Kjo këto ka qenë dhama gjumit. Pra ka qenë dera, gjumit dhe dhama gjumit. Ta hapemi qik i stikun? Jo, pa problem se duket. Dhama gjumit. Po. Guzhina. Po. Eneksi. Po. Ju pas kanë marrë gjithë shpinë. Koridori është kjo këto. Kjo këto. Banjo. Banjo, si duke. Balkon e një matonë. Të shafsh balkon që kom shti bajon e një maton, të ndjerim bajon? Gjilda, të lute, pyte zonjën, sësë është habi për mua që është rria, e kanë shitur këtë pjesë të pasurisë të tyre, ambjendit e shtis?
apo ja kanë zaptuar? Jo. Kjo është në balkon do është banjo, teuleti. Balkoni e ka këthyr tualet. Teuleti. Nesë. Zënja Myrie. Eshe? A ka një dëmë? Zënja Myrie. Keni marrë një dëmë shpërblim? He. Keni marrë dëmë shpërblim? Jo, fare. Po, si kush erdhi në shtëpinë tuaj trokiti dhe ju tha na lironi pak dhomat e shtëpisë se na duhen neve për t'i kthyer kabina elektrike. Po, se kjo s'ka logjik të ndodhi kështu. Unë po. Ju shtëpit këta kabinë elektrike. Keni një certifikat pronësie. Erdhën dy polic. Po? Erdhën dy polic nga kombinati. Po. Në çfarë viti? Një është frik. Është shef i zonës tonë, i është një policë, ishte lidhë është e me një policë i kishtë të vetin. Ti ke certifikat pronsie të kësa i banese? Po, e kam e bilit si kam qunë gjukat. E, shumë mirë, dhe paske bërë shumë mirë. Kur ka ndodhur kjo histori në familjen tuaj, që ju morën dhomat e shtëpis? Kur ka ndodhur? Po. Ta shtë të për natë ishin, unë ka morë atë orëzimin. 97-ën e kam privatizuar. Kum futën 3 transportorët mrena. Po. Ska as 3 vjet jo. 3 vjet fik, 3 vjet çka. Po ky është skandal. Skandal nëse është kështu. Është një skandal. Zonja Myrete, nëse ka ndodhur vetë kështu. Vetëm unë nuk ma hoqën. Si? Të vi OSHE-ja, të marri dhomën e gjumit, salonit, të lërë vetëm koridorin dhe balkonin. Do të që ata duhet ikin për ndjeke penale, duhet të arreson brënda të sotbe. A keni marrë sot ju një avokate dhe po e dishni këtë çështje? Ka marrë avokaten Alma Domin. Alma Domin, do doja ta kisha lidhje telefonike, po s'kemi kohë televizive. Dëgjo, e dashur Myriete... Po të kam marrë numërin e telefonit, bilit... Po, ne do vazhdojmë dhe në ditët në vijim, sepse edhe ne nga anajon duhet ta verifikojmë se mam duket e pa besushme. Të vi OSHE-ja në shtëpinë time, të më dërgoj, nërkoj që unë e kam... Unë nuk e kuptoj, do me thënë duhet bëjmë dhe ne disa verifikime se si që ndronë kjo histori, se për mua nuk ka logik dhe është pak avokate pa besushme të ndodhi. Nuk ka... Duhet verifikuar. Është rasti i par që unë dëgjoj për 30 vjetë. Por gjithsesi ne do ta verifikojmë dhe do vazhdojmë dhe në ditët në vijim. Zonja Myrie, të premtoj që do lidhemi me avokaten tënde, e cila e njeh mirë ngjarjen edhe historinë dhe ajo do na shpjegojë dhe nga ana ligjore, por dua ta mbyll me një mesazh, sepse të premtoj shumë shpejt do jemi ose do jesh ti këtu në këtë studio. Me një mesazh. Ju falenderoj shumë juve. Kam shpresë direkt e kë ju. Zoti më ndihmon vetëm me ju. Vëtëm halin e burit kam, o zotë, më nëjmoni shumë dhe i bëjtë thire o shes, të ma heke sa më shpet edhe gjyqtarës. Edhe vukatë. Gjyqtare që për e gjykon atë dosje. Të falenderoj. Alma. Të falenderoj dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Të falenderoj gjitha. Edhe për lidhjen direkte që realizove. Avokat shkurtimisht, është skandal. Është jo skandal, jo është... Të të vitin kush është të bjetë të dojnë. Jo është jashtë dëlloj norme ligjore. Po duhet verifikuar që të jemi... Po jo, nëse zonja ka një certifikat pronësie të privatizuar, atëre do të thotë që aji që ka vendosur, qofta i polici që ka bajtur katrokitur në derën e zonjës, po qofta i inspektori i OSHE-s, të dy ata që sot duhet ikin për ndjeke penale. Po që si duhet këtë ditë shka? Ne duhet ta verifikojmë. Nuk ka si gjë nëse certifikata e pronësisë. Duhet të ketë diçka tek ky çift të moshuarve. Edhe një herë brenda banesës. Ta bëj OSHE-ja këtë gjë. Edhe një herë brenda banesës. Jo, ne e pam qartë. A, është brenda banesës, do të marrin dy dhoma. Të të lënë vetëm koridorin dhe balkonin. Balkonin e kështë këthyrë tualet, koridorin flini nga anin aty. Por i pa që ishin dy pleqe dhe i ka thënë që hajse pa ja u marrë. Betet për të verifikuar, por nëse është kështuar skandal. Sepse ai drejtori OSHE-s pasaj duhet të ndiqet penalisht. Unë kam nevojë për ndihmën tuaj, ndoshta në ditën e vijim, pse jo dhe nesër, së bashku me Xhilën të shkojmë në kombinat për ta verifikuar. Ne të marrim edhe certifikatën e pronësisë së bashku me planimetrinë e banesës. Të falenderoj avokat, dhe kështu dashumish kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë për të ritakuar sërish nesër bashkë, mos haroni, live ora 15:30 këtu në Report TV. Mirupafshim.